I raskapitur, i ullur në një karike me duar që i mban mbi kokë. Kjo është piktura e panjohur, e pazbuluar deri më tani, e krijuar nga artisti holandez Vincent van Gogh. Vepra u zbulua nga muzeu në Holandë, duke u cilësuar një nga krijimet më të mira të piktorit. Van Gogh ishte interesuar tek njerëzit e zakonshëm, të thjeshtë. Ai përpiqej të gjente dhe të shprehte emocionet, thekson drejtoresha e muzeut Emily Goldenger. Zbulimet e veprave të artistit janë jashtëzakonisht të ralla. Piktura e titulluar I Raskapituri është në pronësi të një koleksionisti privat. Kur pronari erdhi në muze, ishte një surprizë e madhe, thekson studiuesi I muzeut, duke shtuar se vepra ishte relativisht e lehtë për të vërtetuar. Portreti, 50-30 cm, është realizuar me mjetin e preferuar të vizatimit të Van Gogh, lapsin e një marangozi, ku duke qartë stili ti veçantë. Piktura të sillë ndërmend vizatimin e famshëm të titulluar I moshuari, por këtë herë, koka e tij është e ulur. Qëndrimi I tij është edhe më I lodhur, edhe më shumë I pikulluar. Mes gjenialitetit dhe të shmendurisë, artisti holandez bëhet mend për problemet me sëmundjet mendore dhe e konsideroi veten të dështuar. Van Gogh u vetvra më 29 korrik 1890-ën, duke lënë pas vepra unike, me histori që rrëfejnë më shumë se sa fjalët.